nderuar doktor Berisha, të nderuar miq dhe të ftuar. Jam i nderuar nga pjesëmarrja juaj në këtë takim. Bashkëpunimi juaj, puna që po bëni për arritjen e fitores së përbashkët, më shton besimin se i tillë do të jetë dhe bashkëpunimi ynë i ardhshëm për ta ndryshuar rrjedhën e drejtimit të bashkisë Lushnje. Fitoria në këtë zgjedhje është një bindje që e ndjej të çdo bashkëqytetar me të cilin bashkë bisedoj. Nuk mund të vazhdohet me një bashki që sillet si zotria, pronari i qytetarve dhe jo si i zgjedhur për të shërbyer atyre. Qeverisja vendore dhe ajo qendrore kanë hequr dorë nga qyteti dhe në veçanti nga zonat rurale. Bujqësia sot është në prag asfiksimi. Ajo është ndruar në një deg të ekonomisë e pa mbështetur me skema subvencioni, pothuajse inekzistente. Një bujqësi ku mungesa e kullimit në dimër dhe ujitjes në verë janë fenomene të zakonshme. Këtu, veç se qeverisjes vendore, një rol të konsiderueshëm ka edhe bashkia, pasi ajo ka ndërmarrjen e bordit të kullim ujitjes. Një bujqësi që prodhon me kosto të larta dhe është me kosto shumë të ulta, që shet, më falni, pra shpesh herë me humbje ekonomike, e kjo për shkak të rritjes së çmimit të inputeve bujqësore si plerat, farat, fidanët, nafta e tjerë. Produktet bujqësore shpesh herë përfundojnë kanaleve, pra tregu është totalisht spontan, e i pasigur, dhe kjo pasi mungon plotësisht besimi kontraktual prodhues blerës. Siguria ushqimore dhe produktet bujqësore janë të pa kontroluar. Sa për blegtorin të gjithë e dim që gjendja është edhe më keq, është katastrofike. Ajo është kthyer në një deg me humbje për qumshtin, ashtu edhe për mishin. Kjo situatë ka çuar në rënjen e numrit të krerëve në 50% në krahasim me 6 apo 7 vite më parë. Ne e marim përsipër të realizojmë çka bashkia e viteve të fundit ka neglizhuar, duke u marrë me çdo gjë tjetër përveç se të punoj në shërbimin tuaj, për lehtësimin e jetës dhe forcimin e ekonomisë suaj. Bravo. Mundësit janë, bashkia ka fonde, mjete e njerës. Për këtë, në bashkinë e re, do të krijojmë struktura për bashkëpunim real me fermerët për të realizuar aplikimet në skema të ndryshme mbështetëse, teknologji të reja kultivimi, mbështetje e kooperim të fermerëve dhe marketingu mbujësor. Do të krijojmë një qeveri, do të kërkojmë në qeveri një paketë mbështetëse, qoftë edhe provizore për inputet bujësore, kryesisht nitrat, ure, dap. Çmimet e të cilave të gjithë i dim që janë rritur deri në 3 herë këto vite. Do të bashkëpunojmë për kontroll e rigorozitet në lidhje me sigurinë e produkteve bujqësore dhe blegtorale. Fitoria jonë që do të sjell ndryshimin është e afërt. Unë e kam theksuar se nuk kam kohë të merrem me fushatën demagogjike të kundërshtarëve tanë. Ata janë të vetë demaskuar nga realiteti zymt që ne po përjetojmë. Së bashku do të fillojmë ndryshimin, së bashku do të fillojmë ndërtimin e një bashkie të re nga ju, për ju dhe në shërbimin tuaj. Letë ja kthejmë bashkinë qytetarëve të Lushnjës. Zoti bekos Lushnjën, Zoti bekos Shqipërinë.